Kryetari politik i Komisionit të Helsinkit Bob Hand tha se kryesia e radhës organizatës më të madhe rajonale në botë është një nder, por edhe një sfidë, duke pasur parasysh agresionin rus kundër Ukrainës dhe kërcënimet ndaj vendeve të tjera fqinj, disa konflikte rajonale, rezistencën ndaj reformave demokratike në disa vende dhe mbrapsjen serioze të demokracisë në vende të tjera. At the Helsinki Commission, ne në Komisionin e Helsinkit besojmë se përfaqësuesi më i lartë i OSBE-s duhet të mishërojë frymën e 10 parimeve të Helsinkit dhe zbatimit të gjitha angazhimeve të OSBE-s. Kjo nuk do të thotë që duhet të ketë një rekord të përkryer, dhe madje as edhe një nga më të mirët mes 57 vendeve. Do të thotë që të jetë duke ecur qartë në drejtimin e duhur dhe të jetë qartësisht i përkushtuar drejt asaj rruge. Kryesia kërkon kompetencë dhe aftësi, por edhe besueshmëri. Ditmir Bushati, kryetari i delegacionit të Shqipërisë në Asamblenë Parlamentare të OSBE-s dhe ish-ministri i jashtëm, tha se pas antarësimit në NATO, kjo është arritja më e madhe e politikës së jashtme të Shqipërisë. We in Albania and particularly ne në Shqipëri, veçanërisht ky delegacion, jemi shumë të kënaqur me këtë sukses dhe synojmë ta transformojmë atë në një projekt të unitetit kombëtar. Project of National Unity. Zoti Bushati tha se proceset demokratike që pas vitit 90, kur Shqipëria ishte konsumatore e sigurisë, ishin të vështira dhe shpesh të dhimbshme, por shtoi se tani Shqipëria është një faktor stabiliteti. Rudina Hajdari, antare opozitës në delegacionin e Shqipërisë, tha se ky është një hap madhor për vendin. Mendoj që është rëndësishme që kur vihemi përpara sfidave që janë kogja të rëndësishme për interesin e Shqipërisë, siç është kryesimi i OSBE-s, duhet të kemi vullnetin që tregojmë që të shfaqemi bashkë me njëri tjetrin krah për krah për të treguar se Shqipëria është në gjendje që të ketë një unitet kombëtar kur vjen fjala për interesin e Shqipërisë. Tani ne ndodhemi në një udhkryq goxha të vështirë, sepse kemi probleme, sfida brenda vendit tonë, por gjithashtu edhe në rajon kemi sfida te për të rëndësishme kur vjen në kuadrë të dialogut Serbi-Kosovë. Por ndasit dhe krizat politike në Shqipëri është një temë pashmangshme, duke pasur parasysh që disa nga ato sfida me të cilat përballet OSBE-ja dhe do t'i duhet të merret Shqipërisë si kryetare radhës, ajo i ka ende të pasqyrura plotësisht vetë, si për shembull sistemi zgjedhor, lufta kundër korrupsionit dhe shteti ligjor, si edhe demokratizimi. Një shembull është debati i fundit për paketën antishpifje që OSBE-ja ka sugjeruar të rishikohet, por që qeveria deri tani duket se nuk ka synim ta bëjë. Zoti Hend tha se çështje si kjo vënë në pikpyetje autoritetin moral të Shqipërisë kur trajton çështje të lirisë së medias në vende të tjera. My main concern is that shqetësimi im kryesor është se jo vetëm që do të jetë problematike për Shqipërinë të ketë këto ligje, por do të jetë edhe vështirë që Shqipëria të ngrejë zërin për lirinë e shprehjes në ato vende të OSBE-s që kanë më shumë kufizime se ajo vetë në këtë drejtim. Shqipëria duhet të përparojë në këto fusha nëse do që si kryetare e OSBE-s të bëjë thirrje vendeve të tjera të marrin hapa në një drejtim pozitiv. Zoti Bushati parashtroi përparësitë e Shqipërisë si kryetare radhës, përfshirë mbështetjen e misionit të OSBE-s në Ukrainë, operacionet në terren me personel të plot dhe aktual, promovimin e lirive themelore, misionet e Odirit për vëzhgim zgjedhjesh dhe nxitjen e diplomacisë parlamentare në shërbim të dialogut. Zoti Hand solli dhe një perspektivë historike, duke rrëfyer se si në vitin 1991, në një seancë të Komisionit Helsinkit, shkrimtari Ismail Kadare bënte thirrje që Shtetet e Bashkuara ta mbështesin aplikimin e Shqipërisë për antarësim në Këshillin e Sigurisë të Bashkëpunimit në Evropë, jo si mbështetje për regjimin komunist, por për të dhënë shpresë njerëzve. Ai vazhdoi duke u drejtuar zonjës Hajdari, vajza e heroit të demokracisë Azem Hajdari. Baba juaj ndërhyri me njëherë duke thënë, e mbështet plotësisht zotin Kadare dhe kjo do të ishte një mbështetje madhe morale për popullin e Shqipërisë që ka vuajtur aq shumë. Zoti Hend sugjeroi që me kryesinë e radhës së Shqipërisë plotësohet një cikël dhe shprehu shpresën që kjo të jetë një nxitje për të çuar përpara procesin e demokracisë dhe tranzicionit deri kur të plotësojë të gjitha aspiratat për integrim evropian. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington.